Blero. Bleroa. Blero. Që nga fillimi deri më tash nuk e dhe nazje për banorë dhe publikun. A menda, mendan, mendan, që ka ardhur koha të ikësh pa nominim, vullnetarisht. Ne po, kërë, la, la, la. Ajde, bebe, mendan. Kisha hëllë me menum, si se... Më së gëtë asë më vëpru, pa me... Ja, ma vesh të këto komente që është mendoj. Hajde, mendan. Kash? Kash. Mendoj që kja një pytje pa lidhje e vazhdojnë të pytja tjetër, a? E dishtë të përgjitë. Sjelë, vullnetarisht. Në ja, vazhdo një, unë e qamë... A, kompitje tjetër? Dikosh që ka të shime e, që unë e i kuptoj këtë. Djera, s'ka... Djera, s'ka... Djera, s'ka... Djera, s'ka... Djera, s'ka... S'ka me s'kina nevoj me nësistu se njeri po të pitje pa lidhje... Po... Edhe s'ka përgjigje, edhe ta është bunja vazhdo me bilisë... Po... A se kam njetë me zërë me shtime... Po, më besoj që jam a si respekt më përgjigje dhe që është po ju...